Bácsi Adem Jasár. Azt... Tőjként sem. Ilyen dűfotot, som emocionálé, kókán van, de me thonë, gjithka jo veç jetën e vetë, po jetën e gjithë familjes për këtë vend, edhe është me të vërtit, sti, s'kam fjallë, është shumë emocionu se sa kanë bo, sa kanë sakrifiku për këtë vend. E me ndonë shpesh, dë gjonë këngë të tyre, letëzonë? Pa tjetër... Qa do të thotë për ty Adem Jasharë? Këta nuk din të ashprejhi me fjallë, është me të vërtit, kam pa dhe disa video, ku është se si është ku krejtë familje që kanë sakrifiku, qëfar kanë bo për këtë vend, edhe nuk ka fjallë, jam shumë me emocione kur folim për vepër të ty nësa, s'po di asgjej fjallë, është diçka shumë e madhe.